Mirëmëngjes mi të dashur, jemi rikthyer sërish bashkë pas një bloku publicitar e do të vazhdojmë tutje me rubrikën tonë të radhës, por jo pa i falendëruar edhe sponsorët tanë të cilët janë Vala 4G dhe Golden Eagle. E tani çka ka të vërtetë dhe të pavërtetë për artistët shqiptarë ndjekim në vazhdim. Ndahen Blero dhe Afrona? Kjo nuk është e vërtetë. Lidhja e këngëtarit Blero Muaremi dhe modeles Afrona Dika çoi aq shumë pluhur saqë ende janë në fokus të medias dhe fansave po ashtu. Çdo lëvizje e tyre nuk jet pa u komentuar dhe bër lajm. Disa tash e thome dolën se lidhja e tyre ka filluar të zbehet dhe se dyshohet për ndarje. Por ky lajm nuk është i vërtetë. Blero dhe Afrona po ja kalojnë siç është më së miri dhe se po shijojnë jetën momentale. Edona Reshitaj, së shpejti bëhet nuse? Kjo është plotësisht e vërtetë. Jo vetëm këngëtarët po japin fund beqaris. Edhe aktorja Edona Reshitaj, të cilën së fund me e pa në serialin televiziv Stin Dashurie, po martohet dhe shumë shpejt do ta shohim në altar. Për atë sa ka marrë vesh prive, Edona ka bërë një organizim shumë special për ditën e saj më të veçantë e që gjithçka pritet të ndodhë jashtë Kosovës. Çiftit i urojmë lumturi dhe të trashëgohet. Valdrin Muriqi sfiloi për Pusha T, ky lajm është më se i vërtetë. How to Rock Kicks është eventi që është realizuar nga Bad Digitals, ku janë prezentuar linja të modës nga reperët e njohur Fabulous dhe Pusha T. Këta yje të showbizit botror realizuan një spektakël mode me datë 27 gusht në New York City's Milk Studios. Ideja e kësaj sfilate është lidhja e botës së repit me kulturën e këpucëve dhe patikave. E veçanta e krejt kësaj është prezenca një shqiptari në këtë projekt. Valdrin Muriqi, i cili ka përfaqësuar emra të njohur të modës për te oqeanit, ka sfiluar për linjen e Pusha T. Valdrini për privé ka thënë që ka qenë një mundësi e madhe që do i hap akoma më shumë dyert për këtë disiplinë.